skena politike në Maqedoni, posaçërisht BDI-ja, ka qenë prej 15 vite deri këtu. Por ajo çka e ka dhënë shenjën e demokracisë në BDI ka qenë prezenca e ish-zëdhënëses dhe deputetes së kësaj partie, Ermina Mehmeti. Për të folur rreth krizës politike, duke marrë parasysh përvojën e saj në politikë, e kemi këtu të ftuar Ermina Mehmeti, tani më notere. Mirëserde. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën, përshëndetje për të gjithë shikuesit dhe do përpiqem të jap, si thuhet, përshkrimet e mia apo pikpamjet e mia lidhur me zhvillimet aktuale në vend. Çka po ndodh në Maqedoni? Çfarë po ndodh në Maqedoni? Nëse do jepja një përshkrim tërësisht të lirë dhe pak kështu gjuhë politike, do thosha se Maqedonia po luan, si thuhet, skenat e fundit apo aktet e fundit të teatrit të absurdit. Tani më një kohë më të gjatë, Maqedonia ka hyrë në një vorbul të absurditetit dhe situatave paradoksale, por edhe në teatrin e absurdit si thuhet, si lëvizje në dramaturgji, edhe shfaqjeve të absurdit në një moment ju vje fundi. Me gjithë absurditetin e tyre, me gjithë paradoksalitetin e tyre, me gjithë elementin tragikomik të cilin ato e përmbajnë, edhe ato vinë në një fund. Përshtypja ime është se edhe teatrit të absurdit të quajtur Maqedonia aktualisht do t'i vje fundi. Për momentin nuk jam në gjendje të jap një prognozë Si do të t'jetë sakt fundi? I apo lumtur apo precize. i... Unë mendoj se fundi do të hap shteg për një frymë të re, gjithsesi më demokratike, gjithsesi më liberale dhe gjithsesi më reformuese. Ku është roli i partive shqiptare në këtë fund? Edhe në këtë krizë, normal. Po, unë mendoj se partitë shqiptare në gjithë këtë krizë mund të kishin performuar më mirë, më ndryshe. Kjo që u quajtë deklarate për bashkët nuk duhej të ndodhte në momentin kur partitë shqiptare kuptuan se nuk kanë rrugdalje apo shtegdalje tjetër. Mund të kishin bërë një levizje të tilë më herët. Para Dhe zgjedhjeve. tani, për fat të keq, po edhe para zgjedhjeve, ndoshta edhe më herët, sepse tani për fat të keq kemi arë në një situatë ku për gjithë shka faji përshkruhet deklaratës. Qoftë për blokadën e Fajtori parlamentit, kujdestar. qoftë për tendencat e partisë më të madhe opozitare LSDM-s, qoftë për sjelljen apo keq sjelljen ndërmjet vetë partive shqiptare, gjithë shka, do me thëmë për gjithë shka faji, gishti fajtorit tregohet dhe apo drejtohet drejt deklaratës. Zdo duhet të Edhe këtë e ndoshte. përdor vëmëroja gjithashtu. Më shumë ti Po. natyrisht. Shkojmë me fotografinë e parë. Një vajzë që largohet prej diku. Ose një vajzë që Shkon niste diku. dikun. Për mua, Rasti juaj u largohet apo shkon i diku tjetër? unë vetën e shoh si fighter apo luftëtar. Si person i cili gjithmonë ka ecur përpara dhe ka kërkuar më shumë. Unë, kur kam qenë në shkollë fillore, kam drejtuar emisione për fëmijë, në televizion dhe në radio. Kur kam qenë në shkollë të mesme, kam ndryuar shkollën prej gjimnazit të rregullt në maturë ndërkombëtare, se kam kërkuar më shumë. Kur kam qenë në fakultet, kam punuar me organizata ndërkombëtare, se kam kërkuar më shumë. Në vitet e Prej fundit të BDI-s çka kërkuat më fakultetit, shumë? prej BDI-s kam kërkuar më shumë demokraci, më shumë reflektim për problemet, më shumë trajtim të sinqertë dhe të mirëfillt të problemeve, dhe ajo që më shumë ti kam kërkuar ka qenë distancim nga Vomëroja dhe Nikola Gruevski. A ishit kurbani kësaj kërkese? Absolutisht po. Edhe kjo si ju tash prej jashtë si e shë BDI? BDI-ja për fat keq s'ka lëvizur shumë përpara nga gjendja në cilën e kam lënë. Po për mua ka rëndësi kjo që unë vazhdoj të ecim. BDI-ja ka mjaftueshëm tru, besoj unë, apo mjaftueshëm kapacitet për të trajtuar problemet e veta të brendshme. Unë tani më jam një qytetar i lirë,
dhe jam duke shijuar lirin time që vërtet më kishte munguar. Ndonin në njërë të bashkangjitire me një parti tjetër? Unë e kam thënë disa herë, ndoshta kjo do të ishte deklarimi në fund të misionit, po ja ndodhi në fillim. Unë mendoj se fjalën time të fundit në politikë nuk e Nuk e kam keni thënë, thënë, e keni... por tani është faza kur një libër kam përfunduar, domethënë e kam mbyllur dhe kam hapur një libër të ri. Dhe njeriu në jetë lexon vazhdimisht që të përsose, që të rafinohet, që të zhvilloj dhe të zgjeroj horizontet, që të ndërtoj botëkuptime mbi botën, mbi fenomenet, dhe unë këtë e bëj, gjithmonë e kam Fjala bërë. juaj e fundit në politikë. A do thot kandidat për president konsensual edhe ta thej këmbën Maqedonia me një kandidat femër? Nuk e di, nuk e kam menduar Konspiracionet momentit. ndonjëherë. Unë mendoj se Maqedonia, deshti apo s'deshti më herët ose më vonë, do duhet patjetër që të përshtatet me trendet botërore. Për fat keq ne jemi akoma mbrapa dhe kemi tani një klasë politike dominante, nuk them qeverisëse, por dominante e cila më tepër thirret në disa vlera të cilat Europa dhe sidomos Amerika si sëmundje kalamajsh i kanë të i kaluar para më shumë se 50 vitesh. Për shembull modeli im politik apo demokratik gjithmonë ka qenë Amerika. Dhe atje ndodhi ai revolucion i madh shoqëroro-politik ku dikush që para 40 vitesh quhej Nuk njeri me mendohet të ngjyrë u jetë. bë president i shtetit. Ose në kohën kur për shembull presidenti John F. Kennedy ishte në krye të shtetit, segregimi dhe diskriminimi racial kishin arritur kulmin e tij. Dhe ka, do me thënë, një moment historik kur një djalë me ngjyrë, si quheshin atëhera, po negro, James Howard Meredith, kishte fituar bursën për të studiuar në një universitet tërësisht të bardhë, dhe ai nuk mund të afrohej në kampusin e universitetit dhe presidenti John Kennedy kishte urdhëruar që ai të shkonte me eskort policore atje. Kjo ishte Amerika e viteve 60, Amerika e viteve 2000, po themi, shekullit 21, është Amerika ku presidenti shtetit ka qenë një njeri me ngjyrë dhe kjo është kulmi i A arritjes apo do të arrijë kulmi realizimit. Maqedonia, para çka thash, me një kandidat e femër shqiptare? Maqedonia nuk ka rrugdalje tjetër, do e zhagis këtë, mirë po kjo është trend. Lufta kundër dikujt, i përket historisë, e tashmja Okay. është lufta pro dikujt. Ekskluziviteti është zëvendësuar me inklusivitet, përjashtimi me multikulturalizëm, apo një kulturalizmi me multikulturalizëm. Europa i flaki tutje me përfundimin e luftës së dytë botërore, modelet homogjene të shteteve dhe i zëvendësoj me modele heterogjene, është e vërtet, aktualisht ato po kalojnë në për një sfidë serioze dhe ne këte e kemi parë dhe po e shohim, mjafton të dëgjojmë retorikën në fushatën presidenciale për zgjedhjet në Francë, mjafton të shohim se çfarë po ndodh si rezultat apo reaksion ndaj valës e migrantëve që vijnë nga lindja e mesme, kryesisht nga Siria në Europë. Mirë po, trendi është i pandalshëm. Njerëzit nuk mund të jetojnë të ndarë. Trendi në Maqedoni, si i trajton femrat në politikë prej Ermirës kur doli prej politikës e këndemi? A kemi zë të madh në politikë prej femrave? Mendoj se nuk më përket mua ta them këtë. Mendoj se kjo është një pyetje që meriton dhe kërkon analizë më të gjerë shoqërore. Dhe para së gjithash, mendoj se si u takon qytetarëve të bëjnë këtë lloj analize dhe këtë lloj vlerësimi. Okej, okay, shkojmë në fotografinë tjetër. A ndjeni mall për këtë kohë? Do të thonë Ermirën në politikë. Unë mendoj se dikush që ka qenë në politikë dhe nuk është më, nëse do të thoshte se nuk ndjen, hajde po themi mall ose nostalgji, nuk do të ishte tërësisht i sinqertë. Sepse politika është një pasion i madh.
Më po flasë për politikën, çfarë kam mësuar në shkollë, nuk po flasë për këta neopolitikanët që i ka prodhuar tranzicioni këtu te ne, që e shohim politikën vetëm si portë për pasurim. Unë politikën e kam bërë me shumë pasion dhe me shumë përkushtim dhe me shumë nder të ke fundit nuk kam përfituar beneficione çfarë do që ofshin ato nga koha kur kam qenë ekspozuar politikisht. Ndaj kësaj fushate në veçanti ndjej Atëherë ishit bartë se listës. Afiniteti për shkak se kjo ishte fushata kur unë për herë të parë isha bartës liste në vitin 2011. Në një zonë që llogaritej tradicionalisht shumë patriarkale dhe Edhe ju tradicionale. Mbaro 153.000 votë. Zona, kjo është E shkupe. 2011 në fakt, Po. zona Likov-Kumanovës, ku unë mora mbi 24.000 vota në një garë ku isha e vetmja femër dhe kisha përballë edhe komandant të ndryshëm të partive të tjera politike. 2014, pastaj ka qenë shumë shumë e veçantë për mua, sepse mora një lloj konfirmimi, po i themi konsensual, apo ultimativ më mirë të themi, sepse në ato zgjedhje, përpos që BDI-ja arriti 153.000 vota, numër rekord votash, unë personalisht si bartës liste kisha fitore në çdo vend votim. Keni parasysh në çdo vend votim në një njësi të tërë zgjedhore. Edhe në vendbanimet e rivalëve të mi, edhe gjithandej. Në atë fushat, sa më kujtohet, keni premtuar hapjen e kufirit, Lojan Miratoc. Po, për fat të keq, ky është një nga ato premtime që BDI-ja tash e 6 vite i jep në I vazhdimsi. zvarit. Dhe si që kam thënë edhe para pak kohë, BDI-ja u ndëshkua mes tjerash në zgjedhje edhe për shkak se garonte me premtime të konsumuara dhe me program të Cili cilit ka qenë kontributi juaj i për kishte qakujtuar dalë. BDI-s gjatë kohës? Po, cili ka qenë kontributi, mendoj se nuk mund të përshkruhet me një apo dy fjali cilat do t'i them unë në mbrojtjen time, por mendoj se koha më së miri do të spjegoj se cili ka qenë konkretisht kontributi im. Për fat të keq, Maqedonia, dhe mendoj se këtu është një nga problemet, Maqedonia është e definuar si sistem parlamentar politik, ku parlamenti do duhet të kishte fjalën kryesore në marrjen e vendimeve dhe politikave, ndërtimin e politikave, po për fat të keq këtë e bën qeveria. Dhe grupet parlamentare në Maqedoni, për fat të keq, janë aty vetëm për të implementuar instruksionet të cilat më së shpeshti përmes telefonatave vijnë si urdhra në grupet parlamentare. Kështu që maksimumi që deputetët mund të bëjnë është Të hapin diskutim. Të flasin dhe këtu për fat të keq Mbaroni përfundon gjithë. pjesa më e madhe. Kështu që ne si deputet jemi siguruar që në çdo balancë apo rebalancë buxheti, në çdo buxhet apo rebalancë buxhetit jenë për shembull këto kalimet kufitare. Po mirë, ja po i shikoj tash i po fotografohen prap atje tek Stanqish Pasi Bellanoci, vinë zgjedhjet. duket se diçka po punohet, të shohim. Një temë tjetër që lidhet me të kaluarën tuaj, a ishte kjo një ndër pikat që ju të largoheni nga BDI-ja? Përfundimisht. Faktikisht kjo kur ka ndodhur unë e kisha ndarë mendjen dhe isha jashtë rrjedhave politike, po ky është mesazhi më i mirë se në çfarë derexhe ka rënë cilësia e lirisë dhe demokracisë në Maqedoni. Sepse ky ishte mesazh për një femër e cila mendon lirshëm dhe flet lirshëm se nuk duhet ta bëj atë. Dhe Maqedonia po përpiqet të bëhet shtet Antare BE-s. antar i BE-s, për shembull edhe i NATO-s, ndërkohë që duart e zgjatura të errëta të nëntokës së pushtetit dërgojnë mesazhe të këtilla ndaj atyre që mendojnë lirshëm dhe të cilët proklamojnë vlera të këtilla. Unë mendoj se duke folur për nevojën për demokratizim të Maqedonisë nuk i kam bërë dëm askujt, vetëm kam folur për nevojën që të rikthehemi në atë që ka qenë proklamim apo definim strategjik i Maqedonisë dhe i elitave shoqërore. Disa ditë pas sulmit të veturës tuaj, keni thënë se keni qenë edhe e kërcënuar. A mundet ta nxjerrni të vërtetën kush ka qenë ai që ju ka kërcënuar?
Unë nuk mund ta di se kush më kërcënon, sepse ata që kërcënojnë zakonisht janë anonimus, ose për kujdesin që të fshihin identitetin e tyre. Por, do thosha se gjithçka që më ka ndodhur në vitin e fundit është pjesë e një fushate mirë të orkestruar për të më, si thuhet, për të më larguar nga skena politike. Unë nuk e vuaj këtë, kam qenë e përgatitun për sulme të këtila. Më vjen keq që Maqedonia vazhdon të ngelet të diminuar nga mendësi primitive në politikë. Dhe mendësitë primitive në politikë mendojnë se politika bëhet përmes kërcënimeve, frikësimeve, Shantazhe. shantazheve dhe formave të tjera regresive për një shoqëri demokratike. Zyrtarët a i gjetën, në më thanë, zyrtarët policorë, a i gjetën fajtorë? Për fat të keq, asnjë lëndë që ka të bëjë me mua në Maqedoni nuk është zbardhur deri tani. As me mua dhe as me familjen time, edhe familja ime ka qenë ekspozuar ndaj disa situatave jo të mira. Dhe kjo është normale kur jeni kundërshtar i pushtetit, Pushtetin një mon policin. nuk mund të zbardhen rastet ndaj jush. Pas ju larguat nga politika, u angazhuat për deputetin austriak në Komisionin Europian, nëse nuk gabon, Këshilli i Europës. Steven Shenak. Thonë, si e spjegoni situatën në qëtëni, pasi jeni angazhuar për ta politikat e Ballkanit për t'ia treguar sa më mirë, pasi ju jeni këtu. Si ja tregoni situatën tani? Po në fakt, Stefan Shena është një njohës i mirë të rrethanave të Ballkanit, edhe pse është austriak, edhe për shkak se është pjesë e pothuajse secilit mision, qoftë fakt gjetës, fakt mbledhës apo konkret mision vëzhgues në rajon dhe sidomos në Maqedoni. Ai e ndanë shqetësimin të cilin e kemi ne si shoqëri që kërkon në rivendosjen e demokracisë dhe që shikon se sa vështirë po shkon kjo. Stefani është një deputet me eksperiencë të gjatë në politikë dhe njohje të thellë të kontekstit edhe historik që është shumë domethënës për ne. Unë përpiqem që ati t'i jap një përshkrim sa më objektiv të rrethanave të Ballkanit. Dhe s'do mend se Ballkani aktualisht është në një krizë të thellë. A Shikoni keni biseduar gjeret për në Serbi. sankcione? Për sankcione për Maqedoninë? Dhe a janë një mjeti mirë që ta pastrojnë krizën? Po Këshilli i Europës për shembull nuk ka qasje të tillë në mekanizmat e veta, Mund ta por këshilloj bashkë. ka një mekanizëm që quhet rikthim në stadin e monitorimit, atje zakonisht vendosen shtetet të cilat duan të Mund ban. bëhen anëtare apo të cilat kanë dështuar me mekanizmat apo performansat demokratike. Dhe mendoj se nuk është larg mendsh që Maqedonia të ballafaqohet edhe me një kërcënim të atill, po Kush themi. mendoni se do të jetë i pari në sankcione? Nuk mundem të bëj një prognoz të tillë se gara për të parin aty është paksie e madhe. Gushba pret gollë. Shkojmë atëherë me fotografinë tjetër, një realitet që ndoshta edhe keq kuptohet në Maqedoni. Fotografi nga protestat e 15 majit të LSDM-s. A besoni se ka të ardhme multikulturalizmi në Maqedoni? Po, unë mendoj se multikulturalizmi nuk ka alternativë në Maqedoni. Si që thash, Europa është duke kaluar në një krizë tani dhe shumë dilema lidhur me multikulturalizmin, por përfundimisht janë trende të cilat nuk mund të kontrollohen apo të ndalohen. Në mesjet, kombet luftonin si thot, për territore apo shtetet të pastra dhe kështu definohen atë ko shteti apo kombi, ishte maksima e shtet kombit apo komb shtetit, më saktësisht. Sot shtetet janë gjithnjë e më diverse, sepse qytetarët, njerëzit udhtojnë lirshëm, lëvizin lirshëm, Edhe shohin më punojnë shumë. nga një vend në tjetër, lexojnë.
Rjetet sociale kanë thyer çdo barierë të mundshme të izolimit apo mbajtjes së shoqërive të mbyllura, natyrisht me përjashtime të shteteve autokratike ku puna e parë pas një krize është shkëputja e shoqërisë nga Facebooku dhe Twitteri. Mund ta kemi së shpejtë. Mendoj se fotografia e tillë, imazhi i tillë është ilustrim i nevojës së qytetarëve për të rikthyer e para njerë për të flakur tutje dhe për të ndëshkuar një klasë qeverisës e cila kishte abuzuar në mënyrë të pamëshirshme me pushtetin. Dhe kjo tregon sepse të dy palëve në mënyrë të njëjtë u ka plasur filmi. Si shqiptarët, si maqedonasit ndjehen të lodhur dhe tërsisht të zhgënjur nga mënyra e qeverisjes në 10 vitet e kaluara. Dy parti që i kam pas në emision më kanë thënë se është gabim të ngjitet flamuri i shqiptar kombëtar me flamurin e Maqedonisë. Si e vlerësoni ju këtë? Nuk e di se çfarë peshe do të mund të kishte. Ne nuk mund t'i kontrollojmë njerëzit të cilët dalin në protesta, a do t'a lidhin ose jo njërin flamur me tjetrin. Ajo është për mua vetëm një shprehje simbolike e një afërsie të njerëzve që kanë kauzë të përbashkët. Kjo Dhe është këtu kundër kauza e korupcionit. përbashkët ishte rënimi i një Korupcion. klase politike të korruptuar dhe një klase politike cila ka eroduar tërsisht të standardet demokratike. Prandaj, unë nuk e shikoj lidhjen e flamujve këtu si mesazh politik, po më shumë si mesazh qytetar. Unë nuk mendoj se lidhja e flamujve këtu nënkupton se u shkrin vijat Asimilim, ndarëse po. mes etnive, po përkundrazi e shikoj si fuqizim të kauzës së përbashkët për vlerat të vërteta. Do me thanë, shqiptarët më në fund janë po aqë të vetëdijshëm sa Maqedonasit se kur një lider apo një klasë politike u ka gabuar, ata duhet të ndëshkohen. Mjaftueshëm këtu shqiptarët kanë qenë konjunktural dhe të heshtur për pak privilegje që mund të ketë ofruar njëra apo tjetra Parti. parti shqiptare në pushtet. Keni pas akuza nëpër media gjatë kohës së protestave të revolucionit Laraman që vinë pas kësaj proteste për vllahun tuaj që ishte pjesëmarrës në revolucionin Laraman. Ju keni thënë se kauza kundër krimit e bashkon edhe atë me çdo. A ishte e këndshme për ju, domethënë ju ishte atë në pozicion vllahu të jetë në rrugë. Si e komentoni këtë? Pasi e parashtroj këtë pyetje për ta sqaruar opinionin se ndoshta nuk e ka mësuar më herët përgjigjen tuaj. Po, për fat të keq, këto strukturat, si quen fake news, është ashtë termini Lajmet e në rrejshme. Amerikë, i lajmeve të rrejshme në Maqedoni, si duket kanë arritur në nivelin më të avancuar të shpërndarjes të Jemi të tyre dhe të zhvilluar shumë. prodhimit të tyre, po. Dhe këtu ka pasur për fat të keq një fushat të orkestruar mirë që në çdo mënyrë, në çdo formë dhe në çdo dimension të mundshëm të luftohet Ermira Mehmeti për atë se çfarë ajo përfaqëson në shoqëri dhe në opinionin publik. Unë e kam thënë dhe përsërisë se revolucioni Laraman në fakt ka qenë dhe ngelet vetëdia e heshtur e se cili qytetar që ka kërkuar, por s'ka guxuar të shprehë dëshirën dhe nevojën dhe urgjencën për ndryshime në vend. Ata njerëz të cilët përbëjnë revolucionin Laraman nuk janë vetëm vllau im dhe 5 ose 6 të tjerë, po janë një lëvizje të rinjsh të cilët janë lodhur duke dëgjuar floskula politike dhe fraza në televizion, dhe duke parë se si ndërkohë ata që shumë buku shprehen në fraza, shumë mirë dhe janë duke u pasuruar për vete. Normal. Ky është absurditeti i teatrit të cilin ne po jetojmë. Do me thënë, ju sot dëgjoni se si për shembul në komunikatat e vëmëros, flitet se si LSDM-ja frikoheshka nga kriminaliteti që e ka bërë. Partia në Vëmëroja pushtet. flet për kriminalitetin Kriminalitetin e një LSDM-s. parti në opozitë. Dhe nuk flet për atë se çfarë në fakt ka bërë Vet. vetë Vëmëroja. Dhe si pasojë asaj ne sot kemi një institucion të ri, që është Prokuroria Speciale, Speciale. Po të dalim edhe Prokuroria. Shkojmë në një fotografi tjetër, tema e Vëmëros,
zbavitja e fundit e tyre kundër shqiptarëve realishton deklarat apo platform edhe ku është bërë, në Shkup apo në Tiranë? Unë e dini si e shikoj këtë ngjarje, nuk e shikoj si një ngjarje të madhe politike. Unë këtë tavolinë e shoh si tryezën e pajtimit të këtyre aktorëve politik, të cilët secili për vete në mënyrë prepotente dhe arrogante mendon se është më i rëndësishmi. Dhe fakti se ne asnjëherë nuk arritëm që t'uleshim bashkë në një tryezë në Maqedoni dhe duhej të shkojmë në Tiranë, ka prodhua gjithë këtë debat politik të panevojshëm si pas meje. As nuk është se kanë ndonjë deklarat aq të madhe dhe aq të rëndësishme për cilin do prej këtyre zotrimve, për fatë këtë s'ka as një zonjë aty. As nuk është se diçka serioze do të rënoj apo do të sfidoj sistemin e vendosër në Maqedoni. Për kundrazi, nëse më pyesni mua, deklarata A përmandi që ka të re? Pranon mos suksesin e BDI-s për të realizuar shumë nga programi vetë në gjithë këto vite. Edhe të PDSH-s apo eksponentëve të PDSH-s që sot prezentojnë parti tjetër, se dhe ta kanë qenë në pushtet. Po edhe këta zotrit e besës të cilët po ashtu në periudat të caktuara politike kanë qenë dikund në për lëvizje politike. Dhe unë mendoj se këtu në fakt arritja më e madhe kësaj deklarate është që këta t'i shkëmbej numrat e telefonit dhe ndoshta nga njerë edhe të thritën në për telefona. Sepse, dhe po a them edhe nga eksperienca në të kaluarën, për mua nuk ka pasur as njëherë logjik dhe as kuptim që ne si deputet shqiptar të partive të ndryshme politike nuk kemi folur me zvete, por shumë kolaj kemi folur me për shembull VMR-n ose LSDM-n. Kjo s'ka kuptim. Nuk mund të jetë hasmëria mes shqiptarëve më e madhe se që mund të ishte hasmëria ose rivaliteti mes shqiptarëve dhe maqedonasve. A ka pas BDI-ja një dashuri të fshet me PDSH-n gjatë gjithë kohës, duke mbuluar shumë mirë? Unë mendoj se BDI-ja dhe PDSH-ja kanë flirtuar në mënyrë të vazhdueshme me VMR-n. Për pushtet, jo për diçka tjetër. Jo për të mira tonë. Ku vendi, shtëpia juaj e dikush? Tani këte, kur kaloj me makinë ose në këmbë, e trajtoj vetëm edhe si një objekt publik në qendër të Shkupit. Dikur kam menduar se lidhja ime me politikën dhe me parlamentin konkretisht është e pashkëputshme, por në fakt nuk qenë ka kështu dhe kjo është mirë. Sepse njeriu sa doroj do mësoj dhe shqyqyr që është kështu, për vete unë gjithmonë ashtu e kam parë jetën, nuk e kam parë si një proces rutinor në cilin do gjesh rehatin në një pozicion dhe ma do ngelesh aty. A jeni më rahat? Jam, si thuet, unë jam rikëthyër pasioneve të mija të dikushme dhe po përpichem të kompensoj të gjitha zbrastirat që në kohë mi ka shkaktuar angazhimi politik. Të gjitha ditlindjet e fëmive të shoqëris dhe të familjarve natyrisht, të gjitha festat, të gjitha në gjarjet në cilat është dashur të marë pjesë dhe në cilat s'ka mundur të marë pjesë sepse ose ka pasë ndo një mbledhje urgjente dikund, ose ka pasë ndo një udhëtim zyrtar, ose ka pasë ndo një gjarje tjetër. Jam rikëthyër librave, jam rikëthyër kinematografis, muzikës, në fakt shumë pak ndjek debate politike dhe lajme sepse më duket një deja vu ku njerëzit përsërisin gjërat të cilat tashmë 10 vite thuhen në vazhdimësi. Nuk dua të ofendoj asken dhe as të keshkuptohem, po kam fjallën se Maqedonia ka arritur, si thuet, kulmin e mos pasis së shtegu, dhe tani është momenti që të thyhet kjo mospasje rrugdalje. Në këtë kuvend është gatuar edhe pushteti i BDI-s 2008-2016.
si e komentoni? Për fakt të kesh pushtetet nuk gatuhen aty, gatuhen, gatuhen në për... Kafene. Vendet e tjera, nuk dua të ofendoj asken. Zyrtarisht në kuvend. Kur shkohet këtu, në fakt kur shkohet këtu, ju e kuptoni se gjitha gjërat janë të... Kryera. Të kryera, të vendosura para prakisht. Mirë, ta themi se është kryer këtu. Ka përfunduar. Po, ka përfunduar. Inshallah. Andjen BDI, andjen se në BDI keni bërë keq edhe ju normal si keni qenë atëherë për këtë periudhë 2008-2016. Po, natyrisht, mendoj se edhe unë kam pjesë të përgjegjësisë për gjërat cilat kanë ndodhur. Unë kam qenë për shembull pjesë debatit kundër të shtuqueturve Branitella dhe kam bërë atë debat me shumë pasion. Mbaj mend se kam ndërprer pushimin e lindjes për të kthyer në një debat pas një telefonate urgjente që kam marrë nga shefi i atëhershëm i grupit parlamentar. Për të kuptuar pastaj nga përgjimet se kjo pas ka qenë vetëm një skenar. Pas ka qenë vetëm një skenar. Kështu që në këtë kuptim mbaj përgjegjësi sepse u kemi harxhuar kohë njerëzve, u kemi harxhuar energji, kemi harxhuar mjete financiare për një teatr. Atëherë ju kërcënoj Sela se do t'ju djek me gjithë kuvendin. Kam pasur debate të nxehta me zotin Sela, po e dini si politika për fat të keq pas ka atë tendencë që të harrohen gjërat. Tash po lexoj një libër dhe s'ka rëndësi, është Marcel Proust dhe me një moment ai thotë se memoria e njerëzve apo shkurtesa kolektive është shumë e shkurtër edhe është mahnitshme se sa shpejt harrojnë njerëzit. Dhe më duket se politika jonë po vuan pikërisht nga kjo lloj harese apo skleroze. Ajo kohë është më e shkurtër në Maqedoni. Dy partnerët tuaj. Çfarë të them, një figurë me të gjitha tiparet e një diktatori, diktatori që mendon se është shumë i madh, por në fakt është shumë i vogël dhe shteti i tij është super i vogël, dhe një figurë sipas meje tërsisht kështu minore në politikë. Këtë figurën minore në 2009 ne keni mbështetë si partijë? Unë jo për vete, edhe shqyqyr nuk e kam votuar, ja po e them publikisht, asë njerë se kam votuar, asë njerë se kam punuar për te biles, asë nuk e kam bërë atëherë si zëdhënës partije deklaratën për të bërë thirje që të votohet ky. Kush e ka bërë? Dhe jam shumë krenare për këte. Nuk kush e ka bërë, mund të shikoni dosjet, si thuhet, fajlat arkivor të televizionit. Por unë nuk e kam bërë, një për këte, e dyta për këtë tjetrin, kur s'kam thënë fjalë të mirë dhe jam shumë krenare për këte. A jeni takuar ndo njerë me këtë? As njerë nuk e kam takuar, as në parlament nuk e kam përshëndetur, dhe mendoj se kam ruajtur vetën shumë, e kam mbrojtur dhe kam kursyer shumë në këtë aspekt. Ky është një tip super i kompleksuar, mendoj unë, që tani ka problem të pranoj se i ka ardhë fundi politik. Dhe përpiqet me çdo kusht që të vazhdoj të qëndroj në politik. Të qëndroj në politik. Këtë tjetrin e trajton si një kukull të vetën, që është dëshpruese sepse ky është profesor universitar dhe do duhet të kishte pak integritet. Ju jeni juriste me fakultet. A do të lënë ndonjë shenjë te gjenerata që e ju ka dhënë mësim? Ky, me siguri. Po, me siguri. Me siguri do lërë kështu vara. Se studenti duket për profesorit. Do lërë varë, si thonë. Do i lërë të lënduar. Mendoj të ky person ka ndodhë një transformim. Kam pasur rasta dhe gjëjnë në për shkolla politike, se si ligjeron dhe se si flet. Ka ndodhë një transformim. E ka edhe atë, po, një transformim i çuditshëm që si profesor ligjëronte dhe angazhoi për vlera të tjera, por si pushtetar bënte atë çfarë i diktonte diktatori vetë. Është çuditshme transformimi. Si të qof një binom i cili Maqedonisi ka bërë një dëm të jashtëzakonshëm, një binom
kombinimi i ignorancës dhe servilitetit, i cili ka rënuar tërsisht vlera demokratike. Sa kemi shkuar në bas? Shkaku i tyre. Sa kemi shkuar në bas? Po flasim për një rënim të sistemit. Pushteti gjyqësor tërsisht i kapur, këtu edhe prokuroria bën pjesë. Gjykata kushtetuese tërsisht e heshtur dhe e friksuar dhe në urdhra të tyre. Media të kapura dhe tendencë e medjave me më pak resurse financiare për të bërë debatin që do duhet të bënin mediat e mëdha. Shoqëri civile e kapur dhe e kontroluar, shikoni se çfarë bëjnë kundër Sorosit dhe gjithë kontributit që ai ka bërë për t'i hapur këtë shoqëri. Një rregullore re, çka nuk e di a keni parë apo dëgjuar, rregullore re thotë pushteti do të financojë organizatat qeveritare. Domethënë ajo jo hiqet edhe bëhet organizatë qeveritare. Natyrisht, kjo është tendenca e diktatorëve. Ky ka përzier hundet tek noteria, ka përzier hundet tek avokatura, ka përzier hundet tek mënyra se si bëhet reklamimi në media. Kudo që ju bëni pak gërmim jo shumë të thellë, do shihni se dora e zgjatur e pushtetit. I kanë përzier hundet pa mëshirshëm në ndërtimtari, në shëndetësi, në spitalet private, në shkollat private, gjitha ndej dalin apo figurojnë lidhjet dhe rënjët e fuqishme të tyre. Teme dhimshme për ju? Nuk e besoj. Si që thash, unë kam qenë e përgatitur për skenaret e tila. E qëfar mund të ndodhë të tjetër një femre në politikë dhe në politikën tonë. Mua më jep satisfakcion fakti se drejtësia mund të vënoj, për nuk do të harroj. Ku është rezultati i drejtësisë deri tani? A keni ndonjë përgjigje apo vazhdon e njëjta? Po, ja, ju po shikoni se ku gjendet prokuroria speciale me çdo hetim të mundshëm që e ka nisur. Gjykatën paraprake. Të gjitha institucionet zbatojnë urdhrat e pushtetit, apo gjysmën pushtetit, s'di më se si ta quaj. Por drejtësia vonon, por nuk haron. Dhe unë jam juriste, jam rritur në një familje ku gjithmonë e drejta ka qenë, apo drejtësia ka qenë temë dhe interesim. Baba im ka qenë jurist, ka qenë i burgosur politik. Për te drejta ka vonuar shumë, a i nuk jetoj për të pritur ndryshimet, as për të pritur dhe për të dëgjuar vendimin për dëm shpërblim të burgosërve politik. Dëm shpërblimin ndodhe 10 vite më vonë, por ndodhe. Dhe kjo është e në qëfar duhet të besojmë. E dini kush jo ka bërë? A e di me siguri? Po. Po mendoj se unë jam shumë afër të vërtetës. Mirë po unë nuk jam hetues. E hetuesia nuk guxon të bëj punën e vetë. Nëse hetuesia nuk e bën punën e vetë, a do ta merrni në drejtsinë në dorë? A do ta marr unë drejtsinë në dorë? Mendoj se nuk më takon mua një rol i tillë. Drejtësia vonon, por nuk harron. Maqedonia nuk do t'je gjithmonë e qeverisur nga kjo klasë politike. Prokuroria speciale dikur do t'arri që ta zbarë të vërtetën. Dhe gjërat do të thuën ashtu si që janë. A përgjohemi ende? Me siguri. Nuk mund t'a di, por me siguri. Sepse një pushtet... Një pushtet në një kriz kaq të thellë, kaq i friksuar, kaq paranojak, mund të ndërtoj mbretrinë e vet apo qeverisjen e vet vetëm në bazë të spionazhit. Kjo fortunë që ka u organizuar rreth jush, a ju dëmtoj personalisht? Po tendenca ishte për të më dëmtuar, ju si më ndani? Po ju si dolet, më thënë, në varën e si ndjeheni ju, a ndjeheni më e fort pasi e keni kaluar dhe ndjeheni në përmediume? Po, fakti që
Ende dikush mendon se un kam çfarë për të thënë dhe e konsideron këtë me seriozitet, mendoj se është përgjigja më e mirë ndaj gjithë atyre që menduan se e mbyllën kapitullin e quajtur Ermira Mehmeti. Ata e dinë shumë mirë se kush janë dhe pse e kanë bërë këtë. Me zotrin Ameti, a jeni takuar pas kësaj fortune edhe a keni biseduar si një bashkëpunëtor për një kohë të gjatë? A jeni sugjeruar nga ai për diçka? Natyrisht se jam takuar dhe kam biseduar. Mendoj se s'ka diçka shumë çfarë të bisedohet për një konstruksion i cili ka ndodhur, i cili ishte i pritshëm. Unë mendoj se koha në fakt është përgjigja më e mirë për disa gjëra për cilat ne nuk mund të japim përgjigje. Unë nuk mundem të luftoj e vetme kundër nëntokës, nuk mundem të luftoj e vetme kundër konstruksioneve, nuk mund të luftoj e vetme kundër mafias politike, nuk mund të luftoj e vetme kundër kujt do qoftë i cili mund të mendoj në një mënyrë aq të errët dhe aq të poshtër dhe aq të prisht ndaj kujt do qoftë, sepse as natyra ime, as edukata ime, as arsimimi im, as tradita ime familjare nuk ma lejon një gjë të tillë. Satisfaksioni im më i madh është ndërgjegjja ime, është fakti se e di për çfarë bëhet fjalë, e di pse, Për çfarë? dhe kjo është më e rëndësishme, po e din edhe ata që e kanë bërë. Kjo është akoma më e rëndësishme. Ata që e kanë bërë, e din shumë mirë se pse e kanë bërë. Okej, shkojmë në fotografinë tjetër dhe Kali Ameti. A ka ndonjë ndryshim prej dimi i njëshit kur e njihni ju? Edhe cili është ai? Natyrisht që ka ndryshime, janë 16 vite, nëse dikush do lindte një fëmijë në vitin 2001, ai fëmijë sot do mund të merrte lejen për makinë, pa të në shoferin. Unë mendoj se Zoti Ahmeti aktualisht gjendet para një sfide të thellë. Për të kuptuar se kush janë njerëzit e sinqertë dhe kush janë njerëzit hileqar rreth tij. Dhe nëse ai do arrijë që ta bëjë një vlerësim të tillë në mënyrë sa më objektive dhe sa më racionale, mendoj se do hapet, si thuhet, një shans, një kapitull, një mundësi e re për të rikthyer vlera në BDI. Si mendoni ju, ka më shumë hileqar apo të sinqert për rreth? Pas 12 vitesh në pushtet, si e mendoni ju, kush janë ata që janë më afër liderit, hileqarët apo të sinqertit? Të dyja palët. Nuk e di çfarë të them. Pas 12 vitesh në pushtet, çdo parti politike ka nevojë për të reflektuar dhe për të shikuar se kush janë rrymat dominante apo strukturat dominante Pasi rreth ju liderit. Keni qenë krau i gjatë disa vite, a keni sugjeruar ndonjëherë Unë jam shumë krenare që kam qenë krahu i djathtë i Ali Ahmetit në ato vite, dhe që Po. s'jam krahu i djathtë tani. Që nuk duhet t'ja bëj qefin dhe t'i them se shumë mirë është qeverisja me vëmëron, që nuk duhet t'i them se Nikola Gruevski nuk ka politikë pro-ruse, që nuk duhet t'i them se vëmëroja nuk ka politikë anti-shqiptare. Shqyqyr që nuk jam krahu i djathtë i Ali Ahmetit dhe t'i them se punët në teren janë shumë mirë dhe se BDI-ja do fitoj zgjedhjet, sepse atëherë do e gënjeja keq. Jam shumë krenare që kam qenë krahu i djathtë i Ali Ahmetit kur është bërë për shembul organizimi territorial, kur është dashur të zgjidhen krizat e thella dhe tensionet e mëdha për shembul në Sales apo në Vic, kur është dashur të zgjidhen shumë e shumë probleme të thella politike që ndërlidheshin me marrëveshjen e Ohrit dhe me BDI në qeveri, reformat në polici, në atë kohë ligji për polici, kur themelohej gjithsesi legalizoi Universiteti i Tetovës. Jam shqyqyr që kam qenë krah i djathtë atëherë dhe shqyqyr që nuk jam krah i djathtë sot që t'ia bëj qefin dhe t'ia rrah krahun se punët janë mirë. Nëse sot, pasi jemi në Tetov, e takoni zotri Ali Ahmetin, çka do të kishe thënë në formë vullnetit të mirë? Nëse ju takoni
personalisht me të, vetë dhe vetëm me të. Këshilla e nuk parë. E di se më ka shkuar mendja, se nuk më ka shkuar mendja se çfarë do t'i kisha thënë, sepse jam tani shumë larg nga rrjedhat politike në BDI. Sigur të lexoni çka ndodh. E thash atë që e mendoi BDI-ja, gjithsesi kryetari i partisë ka nevojë dhe do të ishte mirë që të shikonte pak më thellë se kush janë njerëzit për rreth ti. Mirë. Reforma apo diçka tjetër? Po nuk e di çfarë të them. Reforma në formë. Për fat të keq asnjëri nga këta djem dhe ato vajza mbrapa si deputete nuk u gjendën në listat e BDI-s në vitin 2016. Nuk e di përse. Mendoj se të gjithë këta meritojnë. Shiko, këtu kemi dy doktora shkence, një magjistër shkence, njerëz që flasin gjuhë të huaja, njerëz që kanë janë eksperiencë. A mund të mbështetet BDI-ja te këta? Po pse BDI-ja mund të mbështetej për gjithë ato vitet e kata të tjerët dhe jo te këta? Të janë ndoshta më të mirë. Përse BDI-ja mund të mbështetej për gjithë ato vitet tek ata të tjerët, tek të njëjtit dhe të mos mund të mbështetet tek këta. Un kam qenë avokate e këtyre, dhe vazhdoj të jem, sepse mendoj se këta meritojnë një shans. Meritojnë një shans, dhe kjo është ideja e reformës dhe ideja e ndryshimit. Jo vetëm në BDI, po në cilën do qoftë parti politike. A është bërë diçka më mirë pasi janë bove që një vjet nga puna e tyre. Po, unë mendoj se duhet të jemi korrekt dhe të mos presim çuditëra nga këta, sepse këta u bën ministra në një kohë krize të thellë dhe krize të rëndë me shumë dramë në vete, po ja për shembull bashkimi arriti që ta mbyll atë dreq jugohrom, siç i kam thënë unë, me çdo respekt për të punësuarit. Problemi nuk është tek të punësuarit, por tek udhëheqësia. Dhe ai zotriu që refuzon të reguloj filtrat dhe më falni e zhagit edhe më tej procesin. Bashkimi arriti ta bëj për shembull këtë, që mendoj se meriton një respekt. Përveç bashkimit nuk duhet të harohet edhe ekogerilla në këtë rast. Natyrisht, po tash unë nuk mund të flas për ekogerillën kur po analizoj ministrat, sepse ata janë lëvizje qytetare, se punën që e ka bërë ekogerilla mendoj se meriton çdo respekt dhe çdo lëvdat. Ministri meriton respekt për komunikimin me ekogerillën, pasi e kemi ndjekur si gazetare, kemi ndjekur komunikimin me të para bashkimit dhe pas bashkimit. Edhe në këta janë generata e re e politikanëve të cilët janë të rritur me një formë të re bashkohore të komunikimit. Këta janë gjenerata që përdor smartphone-ët dhe që e kuptojnë se ti duhet të jesh vazhdimisht aty dhe prezent. Dhe unë mendoj se për këte ata meritojnë lëvdata dhe meritojnë kredit. Do thënë me këto ministra, BDI-ja duhet të mbështetet edhe në qeverisjet e ardhshme. Nuk e thash këte, unë mendoj se ajo është një analizë që BDI-ja duhet të bëjë për vete, por natyrisht BDI-ja duhet të japë shansë reformës. Prokuroria speciale, a do tjetë lidhja e duarve së shpeti për pushtetin e korruptuar? Por nuk e di a do tjetë së shpeti ose do tjetë më vonë, por unë besoj se lidhja e duarve do ndodhë. Drejtësis nuk i ka hikur kush. Do me thanë, ju e keni, ku të di unë, Augusto Pinochet, për shembul, gjitha to vite ka jetuar në exil dhe në fund për sëri u balafaqua me drejtsin. Gjukimi i Nirembergur ka ndodhër shumë vonë, ndoshta për kohën në cilën ka ndodhër, po prapë se prapë ka ndodhër. Tribunali i Hagës ndoshta i ka zhagitur proceset, po për sëri ne arritëm të shohim Miloševićin të ullur në bankën e të akuzuarve.
nuk e di, cilën do qoftë aferë të madhe korruptive në cilën do qoftë shtetë në botë, ajo do të arri të japë rezultatet e veta. Vetëm se normalisht i duhet kohë. Unë mendoj se këto tre femra që u banë simboli luftës për drejtësi, meritojnë gjithë respektin dhe gjithë mbështetjen tonë pa dallim. Sepse ato mbi vete kanë një bartë të vështirë të luftës me një pushtet shumë të rrezikshëm. Dhe në paranoja. Dhe natyrisht në paranoj dhe në panik, dhe këto po arrin t'i bëjnë balë. Mendoj se, ja po them edhe Mikesha ime, Fatimia, sot paraqet një heroinë. E cila është balafaquar në gjykat në mënyrë të drejtë për drejtë me Gruevskin dhe shpesh edhe maqedonasit e kanë në për mediume dhe në për mediat elektronike kanë shpreh si heroina shqiptare. A duhet të merret Fatimia si shkak që çdo femër të tentoj të arrija qka e ka arritur Fatimia kushtimisht thënë? Më thënë edhe njëtë të merë shembuj Ermiren ose dikën tjetër. A duhet të orientohet ka kjo? Edhe a duhet të kenë femra shqiptare më shumë guxim se sa jo është çka kanë tash? Unë mendoj se femra shqiptare kanë mjaftueshëm guxim, por problemi është tek meshkujt shqiptar. Guxim për të mposhtur këtë mentalitet të meshkë? Po, ndoshta duhet pak më shumë, po. Ajo, shmenduria e pushtetit, a mendoni se do t'a lejoj që gjykata kushtetuese ta shpallë të pavlefshme? Prokurorin special. Shmenduria e pushtetit këte ka për qëllim të arri, ja shikot njëse qëfarë luftë përbëtë e të gjykata supreme që të shpallën si të pavlefshme, si provat të pavlefshme ose jo valide bisedat e përgjuara. Nuk do të ndaloj, unë nuk mendej se do të ndaloj, dhe ndështë ta pjesë e gjithë kësaj drame në parlament është edhe ideja që Dragita derisa të skadoj afati i prokurorisë speciale që është shumë afër, tani s'ka më një muaj e gjysëm sa ka ngellë deri në skadimin e afatit. Shkojmë me fotografinë tjetër, revolucionin Laraman është në zjerën për shkakun për të jo pyetër se quditërisht ose e organizuar ashtu, në gjdo organizat që apo lëvizje përfundon në politikë. Kemi shembuj shumë tjerë, dhe më thënë edhe antarët e revolucionin Laraman janë tani në LSDM. Si e vlerësoni këtë? Unë mendoj se kjo ishte një lëvizje shumë originale dhe shumë originere, e cila nuk ishte e mbështetur në ndonjë lëvizje politike fillimisht. Dhe aktualisht mendoj se në aspekt individual personat të caktuar mund të identifikohen ndoshta me LSDM-n si parti dhe njeri u bë deputet nëse zgaboj Pavle Bogoevski. Por si lëvizje mendoj se meriton çdo lloj respekti këta arritën nëse keni përcjellur mediat që të shfaqen në faqet e para të gazetave të më dha ndërkombëtare. Guardiani, për shembull, në Londër, kishte në 10 fotot e javës, Financial Times, Wall Street Journal, e kështu me radhë. Gratë më të fuqishme në botë ishte njëra nga protestueset që jep të lule, pas taj e tjetra që nëse zgaboj vend të Buskuqin duke u shikuar në mburojën e policit njësi speciale. Një lëvizje shumë avantgarde, shumë alternative, unë mendoj në vetë vete, shumë kreative dhe originale. A do të duhej Maqedonisë gjatë çdo kohë një lëvizje e tillë? Absolutisht, sa më shumë ngjyra, sa më shumë laramani, më mirë për Maqedoninë. Kjo është koncepti dhe nocioni i diversitetit. Diversitetit etnik, diversitetit politik, diversitetit në mendime, diversitetit në orientime politike, nuk mundet Maqedonia të funksionoj bardezi si që dëshiron të shohë Nikola Gruevski, nuk mundet. Aj, edhe pse kishte shqiptarë në këtë levizje, aj mungon popullatës shqiptare në Maqedoninë një levizje e tjilë? Po, i mungon.
I mungon. I mungon në universitete, i mungon në shoqëri civile, i mungon në për qytete, i mungon gjithandaj, po. Shpresojmë se dikush do dalë të bëj. Për zgjedhjet, ajo që ka ishte më interesante, pasi i biseduam ato që ka ndodhë me BDI-n, që ka ndodhë me shqiptarët që votuan LSDM. Po shqiptarët votuan LSDM-n për shkak të krizës së përfaqësimit në kampusin politik shqiptar. Për shkak të mungesës së identifikimit me partitë shqiptare dhe kërkesës për një ndryshim. Shqiptarët dhe liderët shqiptar do duhej mirë ta mendojnë se çfarë ju ka ndodhur me 11 vjetor, sepse ndërmjet një lëvizje trashëgimtare të kryengritjes së vitit 2001, që është BDI-a, dhe një lëvizje, për shembull, që e quam vetën autoktone, që është lëvizja Besa, do të thonë dy shtylla kombëtare shumë të rëndësishme, një lëvizje kryengritëse dhe Besa si nocion me cilin ne Komtar. identifikohemi kombëtarisht, shqiptarët kanë votuar LSDM-n. Shqiptarët, E çuditshme. liderët shqiptarë duhet të ulin, jo as pak për mua e çuditshme. Mendoj se është një mesazh alarmues për liderët Dënim? shqiptarë. A është dënim? Absolutisht po. Absolutisht pa asnjë dilemë. Pati tentativa të Ali Ahmetit që ti thot opozitës se duhet të bashkohen, pasi bënë më të fortë për ballë BDI-s. Po, BDI-ja nuk i humbi votat nga opozita shqiptare. BDI-ja i humbi votat nga LSDM-ja. Kështu që nuk e kam parë as gjatë fushatës, as pas asaj si të qelluar thirrjen e një lideri në pushtet që të bashkohet opozita. Nuk është kjo detyra e pushtetit. Po. Por, janë njerëzit afërt me zotin Ali Ahmeti, për cilët folëm pak më herët, të cilët ja kanë prezantuar apo kanë këshilluar në këtë mënyrë. Imagjinoni BDI-ja që nga themelimi ka qenë parti e cila nuk është marrë me parti tjera shqiptare, nuk ka fyer, nuk i ka sulmuar, Kjo ndoshta e thjesht, ka bërë më originale për gjithë. absolutisht ka qenë shumë originale dhe natyrisht ka vendosur një, pati vendosur një standard të ri në politikë bërje. Por BDI-ja e sot me ema merret vetëm me partitë shqiptare. Në çdo paraqitje publike, sulmohet Besa, sulmohet PDSH-ja, tashi me aleancën janë disi si në regullë se kanë bërë një lojë aleance, po qasja e BDI-s nuk ka qenë kjo që është aktualisht. Në zgjedhjet lokale të ardhshme, kur do të gjen ata, a do të humb BDI-ja bastionet e dikurshme? BDI-ja i ka humbur bastionet Mirë, do më thënë, a do të humb në 11 komunën si vjetor. institucion? Po nuk e di, tashti ajo Varet mvaret edhe kur prej do bëhet kandidatëve. qeveria, nëse do bëhet, kur do mbahen zgjedhjet, Kush do nëse do të jetë në mbahen, qeveri? kush do të jenë kandidatët, kush do të jetë në qeveri, si do të përfundoj kjo saga mes BDI-s dhe VMRO-s, çfarë epilogu do ketë, nuk po e quaj ndryshe, po e quaj vetëm sag. Do shohim. Tek mediumet. Shpesh keni qenë, në më thanë, në të aferën e përgjimeve keni qenë në shumicën e mediumet e sulmuar. Si Edhe e... çfarë? Edhe që ka ndodhë, dhe më thanë, Çfarë? tani si e vlerësoni punën e mediumeve? A ka hapsir për ju që nuk keni në parti politike edhe a ka hapsir për diçka më të mirë? Edhe si mund të ndihmoj politika media që ti me një Unë mendoj ligj se nuk është e vërtetë se kam qenë e sulmuar nga mediat, nuk ka pasur një skenar të tillë. Ka pasur shumë tendenca, për fat të keq më shumë në Maqedoni, apo vetëm në Maqedoni. Dëgjoni se çfarë kam folur për shembull në Top Show ose në Opinion ose në disa nga debatet më me Terudina ndikim në Gjunga. shoqërinë shqiptare ose te Rudina Xhunga, çfarë kanë shkruar ata dhe çfarë kanë thënë. Nuk ka dhe me thënë individ racional i cili në ndonjë moment ka besuar në autenticitetin e ati loj përgjimi. Ja, po e them edhe këte. Edhe përgjigja që më ka dhënë Prokuroria Speciale është se nuk mund të bëhet ekspertiz për shkak se përgjimi nuk është autentik. Nuk e kam filluar as pak. Jo, ekspertët që bëjnë ekspertizën, të cilët janë të kërcënuar nga pushteti, kanë frikë të bëjnë punën e tyre.
Dhe këte, para disa kohësh e dëgjova edhe në lajmet e Elsatit ku spjegoi se pse nuk ka rezultat hetimi prokurorisë speciale. Unë me mediat kam një raport shumë specifik dhe special, dhe për këtë dua të flas. Unë kam qenë zëdhënës partie për shumë vite, para asaj kam punuar në për televizionë, kam punuar me agjensione të huaja, kam punuar për BBC-në. Dhe me thanë, raportet e para për krizën në Maqedoni, të cilat i ka bërë Paul Woody i BBC-s i kam aranzhuar unë, askush tjetër. Kur nuk dihej se çfar ndodhte këtu dhe para se të bombardohej madje dhe stacioni policor në Tartus në mars të vitit 2001. Gazetarinë kam dashur gjithmonë. Kemi edhe histori gazetarie në shtëpi. Babai im dikur si student ka punuar në Nova Makedonia në atë kohë. Njëri nga axhallaret e mi ka punuar për shumë vite në radio-televizionin e Prishtinës, deri kur u vendosën masat e dhunshme. Një aq tjetër ka punuar gazetar në gazetën në gjuhën turke Birlik. Këto janë të gjitha histori familjare cilat mua më lidhin shumë me mediat. Unë vetë kam qenë nxënëse në shkollë të mesme, po shumë entuziaste për të bërë pjesë, për shembull, e ekipit që startoi në vitet 96-97 gazetën ditore Fakti. Më jep një sot një shembull të një vajze apo djali që është në vitin e tretë në gjimnaz dhe shkon vullnetarisht në një redaksi të një gazete ditore për të kontribuar. Dhe unë këto i kam bërë thjesht për shkak të interesimit dhe pasionit tim për median. Para disa ditve keni paralajmëruar një padi për Vasco Eftov, për përmendjen e vllajit tuaj si pronari armatimit që u gjet në Çajir. Çka ndodhi me atë padi, e keni paditur? Po. Edhe? Ka një proces. Që mund të zgjasë normalisht në Maqedoni. Normalisht në Maqedoni zgjasin pa fund proceset, po. Kjo s'do të thotë se s'duhet ti nxisim. Po. Por universitetin keni thënë se jeni krenare. A keni përgjigje, a keni prej ish bashkëpartiakëve se deri ku është? Pasi është, unë mendoj se është vetëm në letër. Jo, universiteti funksionon në Shkup, në një lokacion të përkohshëm, por funksionon. Edhe departamentet janë të organizuara, mbahen edhe ligjërata. Ndoshta është më mirë që është më larg nga syte dhe vëmendja aktive e medias. Edhe kjo mendoj se i bën mirë. A u bë vetëm për pojena politike? Pasi e pa më atë shpejtësinë më një herë, rektori është ish kuadër politik. Shpesoj të mos jetë bërë për pojena politikë. Po këto shtete janë kaq të vogla, këto shoqëri janë kaq të vogla sa që desha pos deshe gjërat disi dikund për fat keq ndërlidhen me politikën. Zoti Polozhani mund të ketë qenë dikur ministër, por kanë kaluar më shumë se 10 vite që ai nuk ka post të ekspozuar politik dhe as nuk identifikohet në mënyrë të drejtë për drejtë me ndonjë parti politike në këtë rast edhe me BDI-n. Kështu që nuk e di sa ko duhet të kaloj që të shkëputet një figur nga identifikimi me politikën. Unë mendoj se asë sa ndjeheni se je shkëput atë... Po, atëhere mendoj se dhe zoti Polozhani meriton që t'ja njohim këtë të drejtë. Okay. A i dikur ka qenë edhe në PPD sa për argument. Po. Shkëm me fotografi tjetër, ligji noterve. U hap një... themi një kontradit mes odës e avokatve, odës e notarëve, rreth ligjit të ri, ku thuhet edhe ju vetë keni thënë se kjo i dëmton vetëm qytetarë. Po kjo është edhe një shembull se si Nikola Gruevski përzin hundët në çdo sferë dhe pore të shoqërisë. Për fatë keqë, ndryshimet e ligjit për notëri ndodhen në kohën kur unë isha akoma deputeta, por s'kishte hapsirë për të ndaluar atë, sepse si që thash, parlamenti gjithmonë këtu vendoset para aktit të kryer, gjërat vendosen qeveri dhe vetëm aprovohen thjesht për të votuar me dita, atje shile, jo nuk e kam votuar, shumë ligje ka të cilat nuk i kam votuar të qeverisës. Po shumicën e ka pas për herë, edhe ka vendos. Absolute, shumicën absolute.
Unë mendoj se ky ligj shumë shpejt do të tërhiqet nga... Kishte informacione se do të tërhiqet. Qarkullimi, po themi, juridik, përshkak se në praktik është duke treguar shumë dobësi, përshkak se ka rritur shumë shpenzimet e qytetarve, përshkak se i zhagit shumë procedura dhe nuk e ka efikasitetin të cilin do duhet ta kishte shërbimi i notaris për qytetarët. Ideja e notaris, krijimit të notaris, dikur ka qenë që të përshpejtohen procedurat tani juridike, shkon burokracia, dhe tani burokracia zhagitet dhe rritën shpenzimet. Kjo është në dëm të qytetarit, po. Mira, faleminderit që ishe pjesë emisionit. Të ndëruar teleshikues, e patëm këtu Ermira Mehmetin, ish zëdhënëse e BDI-së dhe ish funksionare kësaj partije. Besojmë dhe shpresojmë se jemi përgjigjur në dysa pyetje të cilat deri tani nuk jam përgjigjur. Faleminderit, Ermira. Faleminderit për ftesën.